Pas një dite të tërë plot me punë, me takime shumë të mira në Vlorë, më shkruan stafi se prap janë futur ushtarët e kënetës në këtë faqe duke sharë dhe duke ankuar me demek se unë po tallem me popullin në ato këmbimet që bëj me Lulin. Po s'janë vetëm ata, ka edhe ndonjë që realisht shqetësohet nga 2 minuta shaka në ditë. Ndërkohë që, siç thoshte një burrë i madh shteti, Churchilli, shakaja është diçka shumë serioze. Dhe ai, me thënë drejtën, e përdorte shpesh. Prandaj duke i siguruar të gjithë se s'ka gjë më larg talljes se sa ajo që unë bëj me Lulin, ndërkohë që tallja e vërtetë me popullin janë kua kua kuat, po përgjigjem disa komenteve. Listen, I've done things in small doses, so don't think that I'm pushing you. Të duket ngelje busull e kot anëtarësimi në BE, i dashur Besi. E po këtu më bëhet tejet e vështirë për ta shpjeguar pse hyrja në BE, pikërisht tani që na është dhënë kjo mundësi, është gjëja më plot se çdo gjë tjetër në çfarë ne mund të bëjmë për historinë. E nëse ti nuk më dëgjon kur flas për BE-n 2 orë dhe hedh rromuze pse unë bëj shaka me Lulin 2 minuta, atëherë ky është problemi yt. Po si do e marrësh vesh kur nga 2 orë postime në ditë, me punë, e me projekte, e me takime, e me aktivitete, ty të mbetet mendja te 2 minutat me Lulin dhe ankohesh se nuk po merr vesh asgjë nga programi dhe nga projektet. Shiko të tjerat edhe do marrësh vesh edhe nga programi dhe nga projektet. Për zgjidhjet dhe mbajtjen e premtimeve, unë flas për ditë e për ditë, e dashur Ruzhdie, dhe së fundi edhe për natë e për natë, se kështu e ka kjo periudhë para zgjedhjeve, po ti duhet të kesh durim dhe duhet t'i dëgjosh. E këto me Lulin, merri me humor, jo me inat. Dhe mos bëj gabimin të mendosh, e përsëris, se humori nuk është diçka serioze në thelb. Përkundras. Pse je stresuar ti, Lulzimi tjetër? S'je i detyruar fare, fare të shikosh epizodet e zgjimit Lulit, madje s'je i detyruar as të shikosh në këtë faqe, nëse stresohesh. Ama kur hyn këtu, fokusohu tek postimet e tjera, fokusohu tek punët, fokusohu tek projektet. Për ditë, për ditë, për ditë ke këtu plot. Mbase po të ndjekësh pa paragjykime, gjithçka do të shohësh që ato që unë me të qeshur ja them Lulit janë në fakt gjëra serioze. Që t'i dëgjojnë dhe kuptojnë radhë parë demokratët, që me Lulin janë në shi, ndërsa me Bufin janë në breshër. Ndërsa pastaj me votën tek numri 5 për mua dhe Partinë Socialiste janë në BE brenda kësaj dekade.